A, e kam po tatuazh të Netflixin. Na çon e gjup mirë qifsha nonën. Me nder familje kur dush ti. Çon e gjup mirë se ke kështu Prada gjona ti sen po. Dolce Gabbana. Jo mor vlla jem, unë ta blej është vlla jem, nuk ta çoj E, teme. e, ça, ka i të po këtë klipin, a? Po. Lene, lene. O lene, lene. Ja, qa Femra gotë, jote ma gotë, lejën pa leje. O lene, lene. O lene, lene. Femra jote ma armën pa leje. E, këtë fala nga patrioti, e di veti. Po, fala pash. Rob, sot më tha. Për Edhe nder Zotin. familjes. Për atë zot. Ah, ça bëhet? Mi bën fala, tha, thue, tu, tha, djeg edhe për mua, tha. Tashi o, o, o stres. Unë kam qenë shport të majtë konferencë për shtyp. Unë jam, kam rëmë qafë 2-3 euro shoku, kam bë gabim, kam qenë në burg, ma ke bë halal, apo jo? Po, rob, të Kam rëmë qafë, kam gabuar shoku jem, se kështu është, kur të menosh me majtë kranin një pidh ropshi, të kujtu sa është djali mirë, edhe kam, kam fol dy llave Ka, mër, vlla. Ah, unë kam fol me babën tana, kupton, ma ke lënë, ma marr hajt burg në jeni. E ke parasysh. Po tashi, unë, a kupton, me atë që ki pas, pas supozojmë problemin, unë e kam afër si shumë tjerë si tu, nënë e motë po ta thom. Si ka edhe ato foli- tema, o vlla Jo, jem, jo, unë edhe, jo, jo, Po. më fali sekond, edhe foli. Po ti je i djalë që e ruan respektin e babës edhe të njerëzve të tjerë, keni mbyll muhabete gjona. Pse tash këto rëpçimat, për shembull, supozojmë, a kupton, i Rëpshim, cekin po- këto gjona, po i cekin rëpshimat këto e gjona, pse i tjerë cekin? ta provojnë mor vlla jem rëpshimat e tjerë I unë. cekin gjona do bishku, Unë ti e ke jam i mbyll si vetmi burra. djalë, njeh E gjithë keni Shqipëria, mbyll. e rri 24 orë hapta, se rri le din kush duhet ta provojë në vlla, se unë O bish, a di çdo si kush është e puna, çdo kush e këto nis, po fundi nuk i këto bie. këto fusin hunët këtë palidhje për menimin tim janë, për shembull Giovanna, ç'i duhet Giovannas me fol Giovanna, a kupton kush është Giovanna funi funit, se Giovanna a kupton degjenerohet me dy tre fjalë që mund të përnemesh ti dy tre gjëra se janë a Kush? kupton të realizume. Për kokë vllajt 22 video mi kanë çu i kom të vetat. Këtu në telefon jem, unë s'jam legen me janë nxjerr. A ne, Ka kjo është është a femër. kupton me kërku famë me zor mu degjenerua, jo? A S'ka femër, kush a pa kupto. degjeneru tjetër, Po ç'a bën? thujni, Përnem thuja, stresi, se thuj, stresi e fliq. thuj asaj Laskarës, re, thuj se Arkimedi, mos u merr kot me Arkimedin, thuj kot. A kupto se i dim kush je, po ja ktheva për t'i tregu që o kare, mos u fut për me marr famë aty kot. Deshti kapi situatën ajo edhe u fut tash aty kot, pa jap O mendimin bisha, tim. unë i Edhe unë pa jap thash, mendimin tim, edhe unë thash mendimin tim. Eskort e din krejt Shqipëria Italia. Edhe unë mendim po jap, unë mendoj. Me që që kam me mendime. A kupto, edhe i pash videot e saj, i kam i kam telefon me rrofsh 22 video, turpi zotit. Tash del ajo më kritiko mu. O bish, Po, unë o për thom, a kupton, i thash edhe dje, takon me fol çdo ty me përnem, thos se tjetri i thash, e, i ka mor, vari mër lesh asaj o vlla o jem, po. bisha, unë i thash, a kupton, a do më gjuhë. Normal, ngjoj. Unë i thash, ai të kuptu, thash, nënë e motrë, stresi, ka mërë goca, thu ti s'ku janë murgesha, si mi qenë motra muslimane, me shami, i ka morë, i ka qi vet, edhe i ka qi gjithë shok, e ka bo kurva, çdo ty ja kupton se stresi ka qi gjysmën e femrat e stradës. Ai të kuptu, ti tash të më marr me stresin, se stresi ka 20 vjet Po, karrierë o shoku, i na rrit me po këmbë të kënaqemi tuja, auditet e ke tona. parasysh, e ka tregu koha se kush je ti e kush jam unë. Kur, kur ti ke qenë famoz, unë se kam ditë që të më thonë ti je famoz. Vlla Ai do shka. kuptu ngjashim këngë të tuja, tash i folim drejt. Kam ram qaf 2-3 herë nënë O motër, vlla, ma ba, ke lënë o, marrë o shoku jem, o edhe zemra unë vllai, kthe se ti je respekt ti për o ty. vlla, ti je Unë tjetër kthe gjë, nuk respekt je o si këta bish. motërshira Unë se ti kthe respekt në vdek ta familjes se ke dum fort respektu ty se ti gjithmonë. je djalë i mirë i vujtur, nuk je si lëpirsat që Unë a mund të kupton, a e mërzitem dim o për ty. bish. O stres, unë mund të mërzitem disa gjëra, disa sene, pa amon, gjithmonë më ke respektuar shoku jem, edhe jam bojsli ndaj teje. Po Se si të e kam rënë fare qaf bojsli, 2-3 po herë. më kërruj karin, o brazer je, mo ta Nuk unë ka kështu. nevojë, a kupton to me Ecim me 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 përpara. me hy, a kupton në vene ku s'duhet me hy se me hy unë me përnem stresin, a kupton me vunë sjedër stresin, unë jam, a kupton shumë Ja. gjona mrapa, edhe O, duhet pa shumë e ti e gjona me di që ba kena, vet. kena edhe shokun e salës në mes, aty ku jeti, shokun e ngushtë, e di ti për ka, mos E përmend ti me mor emër. burrë, o Ti bish, e unë di e ti di kena, gjitha, o pastaj, plot. Unë pastaj e ti di se ke, kam ti folur ke, edhe me ti Salen ke, ti vet, ke, ti edhe ke, Salen, e, e po ke jo ti bën ke një el fjalë, parubin s'bën një herë në gjithë mes, Shqipëria ti ke, respekt për o, Salen. o vllashko, ti ke el parubin një herë në mes, unë jam rrit me to që në rrugë të Belgjikës dhe kam një ndër vëllezërit më të vjetër e mo. E ka kuptuar tash. Muhabetet s'janë mo mes nesh këto budalliqe. Po ta dish që po të vetëm një gjë, në orën 7 tash, kur dalë kjo kongo për azer, këtu do do digjeni, do digjen, do digjet Okej. estrada sot. E ti bim shkurt ti muhabeti o bish. Për menimin tem nënë e motër, Indi. Unë kam respekt për ty, respekt për Po, tjetrin, zemër. jeni burra, robt e motë të llafet këqija s'kam gjunë nga goja jote për atë kodështarin që mund të kesh pas ti, edhe ai për ty Indi, yll bote. kanë të zënë respekt të dyja palë, si ti si ai. E keni mbyll si burrat muhabetin, mos përnemni mo emra, mos veni njerëzit në sedër, se më qenë për sedër, o shoku kena probleme tona për të mbyll. A kupton ne na funi kavallit, dale me vum sedër stresin e tjetër e tjetër. Rrene mos u merrni me punë të njerëzve, o kar, po këshini punë të juja. Ha? Mos të kenë kush punë me stresin që e godasin me herë. Sa my G? What's up? Qa bone, a është shqiptar? Jo, më jo, ka flet. Jo, janë çuna që e kam shok fëmijërie, kanë dalë prej Amerike, i na mbledh Po gjithë. pra, ne. tha se më duk s'thosh mos ai huj, apo ai ishte shqiptar, Jo. sa ishte. Shqiptar më re. A, eri Kanë zot, ardhur shok të respekt. fëmijërisë, kanë ardhur gjithë nga Amerika që i na mbledh. Jena kënej tash. Muhabeti është o shoku, a kupton? Se janë prek disa o plek që ki përnem për Samin. Ty ki thonë kush i servilizet Samit, a kupton kush i sh- se jeni që ju ka majt, ju ka bo, edhe mu mi ka dhënë 23 mijë, po s'ka pse më ndjek, se unë si servilizëm Samit. Sami mund të më japë mi thon jep 5 mijë, tash ai stresin më jep, po se bëj unë atë gjë, op. Nuk e bëj unë atë gjë. E di shumë mirë se nuk shitem. Unë kam çka kam, a kupton unë un për shembull, a kupton nxitohem, e them në gjë, a kupton pa vedia, po unë asnjëherë s'bëj gjëna për lekë, pish, me presh shok mbes. Jo, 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 I kam jo. mundësi, E, i kam mundësi këtu mes Brukselit, e kam i kam shok që i kanë shtëpi e plot me mall, e merr për kave, e shoku tjetër ja, ja the shtëpinë. Po unë s'bëj këtë gjë, o bish. Ai do kupton, unë rri me çuna se kanë shtëpinë plot me mall, e merr për kave, e hutoj këni, ja fus tjetrin merr në shtëpi, ja the shtëpinë. Po s'jam nga to në plan. kuptoj. Sa që është Po, mërzitur shpirt. Leje, leje. O leje, leje. A? Emra jote ta mban hekrin pa leje. O leje, leje. Ja kur t'iken, shive kur t'iken. Emra jote ta mban hekrin pa leje. E, ne i tregoj pak shëtora, ato balerina, ço. A, iku. Ato, i tregoj i qitë. Po pse rrini atë? Hajde, goca, hajde. E, a është shqiptar, a? Po, A më zirë jesa, që pa është na bëj mërzit vllai është kështu. Është ky i vogël që s'ka pëlqim. Ah, Ta që është mërzit në në modër, sa ka pëlqim. E, jo, jo. ta Ah, veni mi si në Milano. jo, jo, i da në Shijak. Pa pse Shqipëri e nisë ty, ha? Po, me disë Shijakut. Po pse është parë me Lamborghini, na? Unë thosë në Itali, rëp të shtëpisë. Midis Shijakut. Ke frate, O, sa Shijak. bukur. Respekte, vëllezër respekte tonë, për çunat e Shijakut. Për Ora, çunat si e kam do shu nga asnjëherë, Shijaku që edhe parë. as unë si kam lëshue çdo lloj orari kam marrë dhe më kanë prit, janë miqtë e Trafikantat, babës vjetër. këtu. trafikantat, trafikantat më të mëdhenj në Shqipëri që e kanë hap trafikun e mallit janë shijaksat. Baba Ama im i se ka ne do i tjerë. ka i ka i ka miq në ngushtë Shijaksit që në vitet 90-ta, shtëpia e Shijakut. Ha. Edhe më Sa thanë, që hajde është këtu mërzit bëj ta është dush, klip. Po tash çfarë të bëjmë tash në orën 7. Tashi për 6 minuta Vlashko del terrori, ajo që ka mi djeg gjithë shqiptarisë. A do çuna jeni gati? Te kanali Ai gati për Stresi 6 oficial minuta. në YouTube ta presim gjithë. A ke hap me pjesë terrorit? Jo, i kam nxjerrë unë pak. Kush Po është tashi ajo? për pak Cila? do dali. Ha? Cila Tashi është? për bro? pak do dali, për A pak. ke bën lamshë po si ti nxjerr 50 muzikë një javë po, na ke Ti? na ke hotuar. Ai. A mos TikTok. 5000. This is is a famous uh, song music. Me famous TikTok, I am actor. O lene lene. O lene lene. O unë kisha pidhin që ma shpërthit karin, sot mirë që i. Where you from? Austria. I'm from Albania, number one famous. You where from you? Okay, I'm from you are famous Albania. Because have too much Kosovo in Austria. Qa do vesh aty? From Albania. Jo, unë kisha pidhin që kisha qitë e kredhe si do Ha. Good, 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 right. Ha? Shqiptar, faleminderit fare. Aha. Wow, thank you very much, jo unë kisha byllën që ma shpërthit karin. A më burri mirë o burr, qa budalli je. Sa sa harrova, por se kujtova si jam kështu vetëm. o. Hajde çuna, like dhe share. Like dhe share, share dhe like. E çuna për 3 minuta del kënga re. Hajde, Futuni terror, gjithë, terror. ë, futuni gjithë të kanali im YouTube, Stresi Oficial, ta presim. Fiksa të marrë re, si do mësua bro. Hajde. Vazhdoni, vazhdoni, futuni gjithë. Drejt për drejt luftë motërqirave, s'ka Hajde mo. çuna, like dhe share. E, ata hapi lojë më bro, apo vaj. Ja më bërë, jo, ja se edhe 5 Po vaj, minuta. jo, gjen. se kam lekun, po thash Ta ken live, ti sa veta ken live. 6000 vet. 200, Edhe unë. 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, Ha? 1100, Ja, ja. 1200, 1300, 1300, 1400, 1000. E gjena se gatrova. A ta ka po zoti rrezë, pësa kam flitë të më A jeni gati çuna? Edhe A jeni 4 gati ta çoni minuta. kangën? A jeni gati, jeni gati E, 7000 çfarë veta thonin këtu çuna? vllai në fund kur dali, ta ngjojsh. E pse nxorën në njëjtë bëjnë network që atyre, bla kishe po zoti rrezë. Pa është O, s'ka da, një o, gjë, da, si nga zemër. ta hongër thyje bu. Rob, a kishim të mirë, o lene, lene, o lene, lene. E ma jote ta man hepin pa leje. O lene, O lan, ma boj, ku e lash gotën unë? Se di kush, kush ma piu gotën. Mos e ke piti ka A jeni pi. gati çuna? Shpërndanje, bëni share. Bëni Kush ma share, piu jeni gati gotën? 7000 veta se vazhdoj edhe 3 minuta, edhe 3 minuta. Na, fatele, vlla po. Edhe 3 minuta, terror dyshi. Hajde çuna, gjithë ba, share, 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 share. Shpërndanje, shpërndanje, shpërndanje. Regjim për jetë. Shpërndanje çuna. Qen ato, qen, pand, panda euro. Do të blej xhupin. Mua, Po është vet, a, o- a bale mund dorë ta bëj komplet unë, jo xhup, se është ve, është va. do me ble mu. Do ta bëj një komplet. Po bluz, vari mërkajnë rrobën e rrjet. që lek kesh. Shkoj qinë e eskort. E ke të kryme vllai im. O lala, që pidhësh kanë ardhur, kanë ardhur të kolumbiana, u, që është më ma shpërthin Nuk kari. di që unë, ti çoj unë nesër edhe Po vahim ma lezhi rrobë me si ta rrinë, ti çoj unë lekët nesër. A paranoj buan ku Hajde, çuna, bëni like edhe share. Buan, si shoh dot. Edhe like. Edhe 3 minuta. Ha. Hajde çuna se filloj, e, edhe 3 minuta, 3 minuta çuna. Ha? Jo, se kam lekë Po, në hapi pra. burë, sa kupton këtë për respekt, nuk kishe Nuk janë po hap. dhurat në gjë. Ah. O fire, Allah. shive këtu. Për 3 minuta futuni gjithë këtu në YouTube te linku. Edhe do Shi, janë lexojmë bërë gjitha gati, ta komentet fillu. që shkruajnë këtu, futuni gjithë Janë bë tash. gati. Në Janë bë YouTube. gati. Këtu. Te kanali im. E shef këtu? Futuni gjithë te Stresi oficial YouTube, tani del konga për 2 minuta dhe i A lexojmë jeni gjitha gati çuna, komentet. rëp gjithë zjarr ju du në e motër, gjithë me zjarr, se ta kuptojmë si jena zjarr, na kupton, jena fajit edhe të stresit. Vetëm me zjarr. Zjarr. Futi këtë me zjarr, ju shoh mja këtë me zjarr aty, futi këtë Hajde. link. Ja tash do futen këtu. O legjend, hajde hajde gjithë bar, gjithë bar, vetëm me zjarra, se t'japë kuptim, a kupton, Ikin dhe nga ka nga live, zjarr futuni edhe aty. fajri. Jo me këtu, jo mos shkoni këtu zjarr, shkoni ke YouTube-i. Bravo, bravo. A Vjoca, po fol mirë Vjoca, se tek si të ndjenjat. Hajde çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë, edhe 2 minuta, edhe 2 O minuta. stres, o stres, o fire, o kardera, thonë njerëzit. A respekt, jo rrit zoti, shive gjithë e rap si janë flag janë, sa çuna të mira. Desha ma lon TikTokun dhe botë po s'pali. Desha me hek dorë varigojnë po s'pa hek edhe herë, pa ashtu edhe nesër. Të ka bicikleti, do diçka tjetër. Jam as janë të mirë, por po le të arrin të bënë jashtë, se janë njerëz të mirë për shtëpi. Mu më duan fort, pastaj ne me ty janë rritur pish, mos e shinon në pjesë. Je, ma herët në drekër. Po që tash kam dalë, më vari lesht. Hajde, hajde, gjithë Hajde, këto, gjithë dy, me dy, zjarr, gjithë. gjithë me zjarr. Hajde edhe një minutë, edhe një minutë e doli klipi. Hajde, Ja, hajde, po gjithë, plikim gjithë, gjithë kage, te ja kanali. kat, më hinë mu këto famoza me 200 Futuni vetë. gjithë. Ta ke kështu me 200 vetë në live, gja jam famoz këngëtar. Qa këngëtar leshi me 200 vetë? Hajde. Je, je, no, no. O lene, lene. O lene. O pire, E, ma, doli jo, klipi pa, tash, e, e. Futëra për 5 minuta sa dali klipi, se unë tash i futen gjithë këtu, gjithë që jeni këtu futuni në YouTube. Ku të futën tash? Rri aty, prit aty sa dali klipi, erdha. Po nuk di unë ashtu s'maj veshër. E mirë, rri këtu me mua. Okej. Maj vesh të Nuk në modës se- e YouTube, bro. Ka problem. E hapi.